Mirë se vini sërish në këtë maraton elektorale të ABC News, pas edicionit News Hour me Juli Kërsafin, mirë kësirë sërish bashkë, për të njohur më të rejat më të fundit, po ora është 17, pra prej gati, mos gaboj, 10 orësh, që votohet në Shqipëri për zgjedhje lokale, për zgjedhjen e 61 kryetarëve të bashkive dhe të këshillave përkatëse bashkiak në 61 njësitë administrative të vendit. Deri në orën 19, pastaj do të mbyllet procesi, do të fillojë procesi i numrimit. Me gjas, me shpresë, në tre prej tyre do të ketë numrim elektronik, në tre bashki temi të mëdha, por dhe të rëndësishme njëkohësisht, në bashkinë e Elbasanit, në atë të Vorës dhe në atë të Kamzës. Në spaku njërën prej tyre në atë të Kamzës pritet padyshim një numrim, ndoshta deri në votën e fundit. Por deri atëherë ka ende kohë. Për fat, situata ka qenë e shet, incidentet ka qenë temi të pa rëndësishme. Ajsa, temi vëmendja ka shkuar tek më shumë tek mbarvajtja e procesit zgjedhor dhe drejtimi i saj nga KQZ-ja. Gjithsesi ka patur disa zhvillime në 60 minutat e fundit. Kemi parë dy deklarimet Belin Kliçit dhe të Luciano Boçit, thirrje për të marrë pjesë në votime, por të shoqëruara sipas socialistëve dhe me shkelet kodit zgjedhor për shkak se për shkak të rastit të zotit Kliçi, ai përmendi edhe një herë autobuzët falas, ofertat e tij, themi që ngjallën këshëri dhe interes dhe kuriozitet spaku gjatë këtyre 4 javëve të fushatës në Tiranë. Për këtë ka patur dy ankesa në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Por natyrisht themi këto janë themi janë një luks deri diku përballë themi fenomeneve të vjetra të mërzitshme, anakronike në proceset zgjedhore shqiptare, se që janë presionet temi të deputetve apo të përfaqësuesve të lartë politikë. Do doja ta nisja me dy prej tyre, me Elbasanin dhe me Dibrën, por për të kuptuar dhe njëherë për çfarë bëhet fjalë dhe pse bëhet fjalë për shkelje ligjore. Nuk e di nëse regjia na nxjerr të thotë fotografitë e deputetit të deputetit të opozitës Partisë Demokratike sot bashkuar me Sali Berishën, Flamur Noka, i cili ka qenë sot i deleguar në Elbasan, nuk e di nëse regjia i ka ato fotot e pame, këto janë fotografit, kjo është më e fundit e zotit Noka, i cili është një qendër votimi. Tani, për të marrë të detaje më të shumë dhe rreth kësaj situatë në Elbasan dhe për të komentuar fillimisht, nëse bëhet fjalë realisht për shkeljet kodit zgjedhor, duhet kem tani në lidhje dhe në komunikim me mua Elisa Gjeranin nga Elbasani dhe Esion Agonomin këtu në Tiranë. Po Elisa, na thuaj më shumë për bëhet fjalë për diçka të pasurit, apo se kam shumë të foto dhe video erdhën dhe më herët nga grupet tona atje. Sokol, më lejo të bëjë një përmbledhje së paku për turin e vizitave, nëse mund të quajmë kësisoj, të sekretarit të përgjithshëm të Foltores, Flamur Nokaj, që prej orëve të para të mëngjesit dhe deri në orët e pasdites në të cilat ndodhemi, ai nuk ka hezituar së bashku hera herës edhe me kandidatin e koalicionit Bashkëfitojmë për Bashkinë Elbasanit, sikurse e kemi raportuar zotin Luciano Boçi, të shkojnë në qendra të ndryshme të votimit, brenda qendrave urbane, por edhe në periferi, sikurse është Mengeli ose Bradashëshi, për të deportuar në brëndësi të qendrave të votimit, gjë që është marrë si një lloj presioni dhe që në fakt në shkelje të dukshme me atë se çfarë parashikon kodi zgjedhor. Zoti Noka ka qenë së fundmi në foton e raportuar në qendrën e votimeve 24-73, më herët ka qenë në shkollën Bardhyl Popa, gjithashtu në Universitetin Aleksandër Gjuvani, në të gjitha këto të mësi, përmet ka nga 3-4 qendra votimi, dhe sigurisht ekspozimi në koridoret e ambienteve të shkollave ose të universitetit në rastin konkret, ka krijuar një lloj impresioni, sigurisht negativ edhe tek vetë qytetarët që ndjen paksa në presion dhe të trysnuar përsa i përket të vizitës së tij. Ndërkohë, përsa i përket shkeljes së kodit zgjedhor, kemi një shkelje të hapur këtu në bazë të asaj që parashikohet. Neni 121 thot qartësisht personat e pranishëm gjatë procesit të numrimit të votave specifikon. Nuk e kemi të numrimit, se një sekond, një sekond. Jete nenën e gabuar se ai është i numrimit. Rrim tek neni i votimit. Okej, ndjes. Po, në qendrën e votimit. Neni i votimit. Shumë të drejtë.
Neni votimin është neni 110. Personat e pranishëm. E kemi në ekran ndërko. Po, lexoje, lexoje. Se kemi edhe në ekran, po lexoje. Në qendrën e votimit mund të qëndrojnë vetëm antarët dhe sekretari i kryetarëve të qendrave të votimit, zgjedhësit që kanë kryer procedurën e votimit deri në përfundimin e tyre dhe gjithashtu vëshkuesit e akredituar, shqiptar dhe të huaj. Asnjë person i armatosur nuk lejohet të qëndrojë në ambientet e qendrave të votimit, përjashtuar këtu nga ky rregull punojësit e policisë së shtetit, sikurse ne kemi parë në 2-3 raste së paku në bashkinë Elbasanit që ka pasur referenca për një mbështetje të shtuar nga policia e shtetit. Pra e thot sa si pika, pika 2.910, përjashtohen nga ky rregull punojësit e policisë së shtetit kur janë ushtrim detyrës në përputhje me 909 të këtij kodi, si të punojësit e policisë burgjeve etj etj. Tani do doja të thirrja ndihmë Esionën, e cila i ndjek edhe më rregullisht punimet e Komisionit Qendror Zgjedhjeve dhe themi reformën elektorale. Atëherë 909 Esiona bën fjalë pikërisht kur antarët e komisionit bien dakord të qendrës votimi që do të thrasin policinë për të ndryhyr pasi përndryshe kjo në një farë mënyrë jep përgjigjet e zotit Dule kërkesës tij që e bëri nga Himara apo jo, që policia nuk është e pranishme, apo akuzës zotit Berisha pak më vonë, se zotit Dule kur tha se policia sot tha po flenë gjumë. Pra policia nuk po flenë gjumë, policia po rinë të cepi, aty ku të cepi që i përcakton ligja, apo jo, Sionan? Nëse policia do të jetë pranishme në një qendër votimi, e mund të konsiderohet si një përdorim apo keq përdorim i pushtetit nga ana e qeverisë apo posa e partisë në pushtet. Në këtë rast, policia nuk ka asnjë punë pranë një qendre votimi përveç dy momenteve. Policia është në mëngjes, kur i dorëzon komisionit bazat materiale dhe një procedurë verbal ku konfirmohet që gjithçka është marrë në rregull nga ana e tyre, dhe policia largohet nga qendra e votimit. Policia kthehet në një qendër votimi ose në një qendër numërimi votash vetëm kur administrata zgjedhore e thërret në ndihmë për të larguar persona të paautorizuar, si zoti Noka apo të tjerë që mund të kenë probleme me mbarvajtjen e procesit zgjedhor. Dhe policia rikthehet vetëm kur votimi mbyllet dhe kërkohet ndihma e policisë si rregull për transportuar votat ose kutitë e votimit nga qendra e votimit në vendin e numrimit të votave. Pra prania e policisë është e ndaluar me ligj, sidomos prania armatosur e saj, sepse do të konsiderohet përndryshe si një përdorim i kësaj policie nga ana e qeverisë ose partisë në pushtet kundër kundërshtarëve politik. Kështu që në këtë aspekt akuzat për fitim gjumë nga ana e policisë janë të parësyeshme, përkundrazi po ta kishte bërë policia një gjë të tillë, do të kishim atë që është kredit lish. Persona se policia është duke u përdorur politikisht. Ndërkohë sa i përket pranisë së deputetëve Esiona, pasi kemi pasur prani apo jo Elisa edhe të deputetëve, por edhe të kandidatit Luciano Boçi apo jo në qendrat e votimit. Këtë po lidhje me deputetët dhe kandidatët e Siona në qendrat e votimit, jo numrimit. Numrimi është gjë tjetër. Te numrimi lejohen kandidatët, por të qendrat e votimit lejohen kandidatët të shkojnë dhe të bëjnë këtë lloj vizite mbashkë me njerëz të tjerë nëse nuk kanë një autorizim për ta bërë gjë të tillë. Apo neni 110 thotë qartë kush lejohet dhe kush nuk lejohet. Pikërisht, neni ka përcaktuar qartë grupin e njerëzve që lejohet të jenë pjesë në qendrën e votimit. Së pari është administrata zgjedhore. Luciano Boçi si kandidat apo Flamur Noka apo çdo person tjetër nuk është administratë zgjedhore. Flamur Noka për më tepër as nuk është votues në qarkun Elbasan, në bashkinë Elbasan, çka përjashton mundësinë të ketë qenë aty si votues. Po edhe po të kështë qënë si tjil, nuk lejohet të komunikoj me administratën dhe me personat të tjerë, quhet intimidim përfshira ati dhe kujdo tjetër. Ai nuk ka paraqitur ndonjë dokument si vëzhgues në një subjekti dhe si e tillë as si vëzhgues, as si administratë zgjedhore, as si votues, nuk legjitimohet pranje ti dhe kujdo tjetër që nuk plotëson një nga këto tre kritere. Dhe në çdo rast, edhe nëse është i tillë, pra votues, voton dhe largohesh, kandidat voton dhe largohesh, vëzhgues vëzhgon dhe nuk merr pjesë në asnjë lloj komunikimi me palët e përfshira në proces. Pra në çdo lloj këndvështrimi ta shikojmë, duket e palegjitimuar prania e Flamur Nokës në më shumë se një qendër votimi, pra shëtitja e tij në disa çfarë qendra votimi dhe kujdo qoftë çdo parti tjetër qoftë ai është në kundërshtim me kodin zgjedhor. Ndërkohë duati kthehen ku gama e njerëzve të autorizuar është pak më gjatë. Okej, okay. Aty do flasim për numrimin, është moment tjetër, flasim gjithmonë pas orës 19. Ndërkohë Genta Dobra është në Dibër, Genta atëherë na shpjegon rastin për cilin themi është ankuar kandidati i partisë socialiste, ta mundohemi ta vlerësojmë dhe ta gjykojmë.
Nisu dhe nga video që ju transmituat pak më herë. Genda më dëgjon? Ok, me sa duhet Genda nuk dëgjon, por derisa tregullojmë lidhjen me Gentën, transmetojmë videon e cila u shpërnda nga shtabi elektoral i kandidatit socialist në Dibër, ku tregohet rivali i tij Uka, i cili në shoqërinë edhe të dy personave të tjerë, njëri prej tyre identifikuar si zoti Shirim Gjata, që është me siguri deleguar nga Tirana, hynë dhe dalin në disa qendra votimi. Ju lutem ta ndjekim. Ky është momenti kur personi që shikoni parë, zoti Shirim Gjata, ndalohet në shtati lart. Uka është personi i fundit që shikoni, personi i thinjur me flokë të rëna dhe me kostumin e errët, i cili futet në këtë qendër votimi në një shkollë në Dibër. Dhe kjo, sipas rivalit socialist, nuk është vizita e parë. Ai ka vizituar disa qendra votimi dhe për këtë ai është kallëzuar në polici. Genda, më dëgjon tani? Po, ju dëgjoj. Atëre bëhet ne sapo pam videon që u transmetua pak më herët. Tani socialistët tonë që zoti Uga ka bërë disa vizita të tilla në qendra votimi, shoqëruar nga zoti Shirim Gjata dhe nga një person tjetër apo jo? Po, bëhet fjalë në fakt për ish-kryebashkiakun e Dibrës, pra personi i tretë që ka shoqëruar kandidatin Ismail Uka dhe Shirim Gjatën. Në fakt në qendrën ku ne ndodhemi edhe kemi pyetur dhe nuk ka pasur vizita të tilla, ndërkohë nga videot edhe në qendrën që ne ishim edhe më parë ku edhe raportuam, kanë qenë të pranishëm tre personat që pra kandidati Ismail Uka, Shirim Gjata dhe ish kryetari i bashkisë Dibër, për të cilin tashmë është bërë edhe një kallëzim nga kandidati i Partisë Socialiste Raim Spaju, që ka ngritur dhe shqetësime në lidhje me këtë situatë, duke i cilësuar si persona të paautorizuar që duhet që të vizitonin këto qendra votimi. Esiona, kallëzimin polici është temi, është një akt i egzageruar apo akt, është akt brenda temi normave ligjore? Pra, këto persona që sipas kodit zgjedhor, sipas interpretimit që i bëri në 1910, nuk duhet të jenë, pasi asnjëri prej tyre nuk mund të qëndrojë. Pra, zoti Uka mund të shkojë, mund të votojë në qendrën e tij votimit, si qytetar i Dibrës largohet. Zoti Gjata, që është dërguar nga Tirana, nuk ka asnjë temi mundësi që të futet në qendrën e votimit, pasi as nuk jeton në Dibër. Ndërkohë, dhe personi tjetër, ish kryetari i bashkisë dhe ai si qytetari i Dibrës, mund të votojë në qendrën e tij dhe mund të largohet në rast se nuk ka statusin e vëzhguesit nga zoti Uka. Në këtë rast, ai është paditur në polici. Është kjo gjëja korrekte që kanë bërë socialistët apo pra është brenda ligjit, pra mund paditet në polici dhe cilat janë pasojat në një rast tjetër? Është një drejtë ligjore kujdo që mendon që ka vrejtur një veprim të palishëm të njoftoj autoritetet. Shkalla e parë është policia, mund të ishte prokuroria, pak rëndësi ka se ku zgjedh një person, në këtë rast një subjekt politik, mendon që është konstatuar një shkelje ligji dhe duhet ta denoncojë atë. Pastaj i takon policisë të mbledh prova dhe fakte dhe të referoj prokurorisë për ndjekje penale. Kemi parë ndër vite që pavarësisht se është forcuar ashpërsime për krimet zgjedhore, ky element që ne po marrim në shqyrtim nuk hyn te krimet zgjedhore, hyn te kundravajtjet, po edhe kur kemi patur të bëjmë me krimet zgjedhore të paktën në Gjenez, në përfundim nuk ose kemi parë shumë ndëshkime, aq më pak ndëshkime të rënda sa u takon shkelësve, edhe kur kemi patur të provuar nga prokuroria për shumë speciale spak 10 votash, momenti i dënimit ka ardhur gjithmonë kur ndonjëherë edhe komisioneri dhe kishte ndërruar jetë, kështu që nuk ose mund parashikojmë sot ndonjë ndëshkim shembullor të këtij veprimi, megjithatë adresimet e institucionet është gjithmonë rruga më e mirë dhe për të inkurajuar të sa zgjidhjeve vetë gjyqësi e konflikteve sidomos politike. E vërtet, e vërtet është, pasi e kemi parë për fatë kesi qëpar pjellë vetë gjyqësia vetën politikë, po kudo. Nërkohë, Erneta, ti ke ndjekur, kemi Erneta Shërbrojnë një lidhje tjetër, ti ke ndjekur dhe po ndjek temi procesin e votimit në Tirana, po jo? Unë vetë sapo u ktheva nga qendra ime votimit 18-17 dhe me thënë vërtetën, është një qendër ku ka shumë, një kopsh ku ka paku 4 ose 5 qendra votimi, dhe me thënë vërtetën, brenda unë nuk pash asnjëri tjetër përveç atyre që merren me
temi me procesin zgjedhor, pra antar, sekretar dhe vëzhgues. SPAK-u në Tiranë, duket që temi politikanët i kanë qëndruar larg, ndoshta pasi mendojnë që Tirana është më shumë vëmendje e mediave, ndërkohë që jashtë saj ndoshta temi mund të jetë më e lehtë. Por ndërkohë, mediat e kanë treguar që janë kudo të vëmendshme ndaj kësaj situate. Po le të themi në Tiranë situata nuk ka pasur probleme të tilla. Situata është e qetë dhe në këtë qendër votimi ku unë jam aktualisht, në gjimnazi Qemal Stava, e cila përfshin 110 në Tiranë, nuk ka asnjë votues në këtë sallë ku ne jemi vendosur. Pra, është një situatë në vijimësi, kjo që prej orës 13, paktën kështu e kam konstatuar nga ku kam qenë në ato qendra votimi në disa në Tiranë dhe vazhdoni njëti trend pjesëmarrje në këto zgjedhje. Në fakt, në qoftë se mund të sjellim edhe shifra të dhëna deri në orën 16 të shifra zyrtare nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, Bashkia e Tiranës deri në orën 16 ka një pjesëmarrje tek 34.2%, ndërkohë që nëse do ta krahasonim me zgjedhjet e 2025 pritjet të 2021-shit, ka një trend shumë më të ulët, pasi në të njëjtin orar, edhe pse zgjedhjet parlamentare kanë një tipologji të ndryshme, por megjithatë janë një tregues që të pjesëmarrjes së ulën në këto zgjedhje të paktën deri në oktober kur jemi duke raportuar, pasi në 2021-shin ka qenë deri në orën 16 diku te 48% pjesëmarrja. Ky trend është le të themi ka një ulje për ka një ulje të ndjeshme. Jam dakord me ty që zgjedhje lokale kanë një natyrë tjetër përgjithësi dhe sigurisht, por mos harrojmë që këto janë zgjedhje jo dhe aq lokale, pasi shënohen rikthimin në zgjedhjet lokale pas bojkotit zgjedhjeve 2019-s. Plus është situata që ne e dim, nuk mund të plasim shumë tani, mund të plasim më shumë pas orës 19 në gjirin e Partisë Demokratike. Pra, themi, normalisht krijimi i polit të ri opozitar duhet të sjellë më shumë, themi, pjesëmarrje. A shpjegon kjo arsye pse, themi, element kryesor të opozitës, duke filluar nga Zoti Berisha, Zoti Ali Mehmeti, Zoti Kliçi, kanë dalë dhe kanë bërë thirrje, dhe kjo është dhe në nivel lokal, edhe në Shkodër ka ndodhur një njëta gjë, Barspaia pritet dalë atje pas pak, dhe besoj do ketë një thirrje për të marrë pjesë në votime. Nuk ka asgjë të keq që dalim dhe marrim pjesë në votime, por nëse duam ta interpretojmë politikisht, kjo tregon që ka një shqetësim nga palët, ose SPAK-u nga njëra palë, për një pjesëmarrje jo dhe aq të kënaqshme në këto zgjedhje. Po, nga ana e Selis Blu ka pasur disa thirrje që votuesit të dalin dhe të votojnë, pra të ketë një pjesëmarrje masive në këto zgjedhje. Megjithatë, shifrat tregojnë për një pjesëmarrje të ulët krahasuar me zgjedhjet e kaluara. Më pas për ta reflektuar këtë në situatën e Partisë Demokratike apo edhe në pritshmëritë që ndoshta kanë qytetarët nga këto zgjedhje. Shohim që ka një lloj refuzimi deri më tani, megjithatë shifrat të fundit dhe finale do të jenë ato pas orës 19 kur do të mbyllen qendrat e votimit dhe do të ketë një rezultat final. Megjithatë treguesit janë për një pjesëmarrje të ulët. A ka të bëjë kjo me gjithë situatën në Partinë Demokratike, me gjithatë që ka kaluar? A ka një lloj stepje nga ana e votuesve të djathtë për të dalë në votime? Këto pritet shikohen dhe të interpretohen pasi të kemi një rezultat final dhe ku pasqyra dhe panorama do të jetë më e qartë sa i përket atyre më e plotë dhe më e qartë sa i përket atij elektorati që ka marrë pjesë në këto votime dhe pjesës tjetër që ta mbyllim punën e pjesëmarrjes në Tiranë. Për momentin është gati 13-14 pikë më pak se njëta orë e vitit 2021 apo jo? Po, kemi nga 34 që është aktualisht, në 2021 ka qenë 48% pjesëmarrje në votime në përbashkinë e Tiranës, ndërkohë që edhe bashkitë e tjera të qarkut të Tiranës ndjekin pak a shumë të njëjti trend, përjashtuar bashkinë e Vorës, e cila ka numër më të ulët votuesish krahasuar me bashkitë e tjera, pra është një bashkim më e vogël me 30.000 votues, ndërkohë që për
që kanë marrë pjesë, 38.8% që është bashkia e cila ka pjesëmarrjen më të madhe në këto votime, krahasuar pra me të gjithë bashkitë e tjera të qarkut të Tiranës. Kavaj kemi 32.5%, ndërkohë që Rrogozhina 31.4% dhe Kavaja 32.5%. Pra kemi një trend paga shumë dhe ta mbajmë këtë lloj trendi në mënyrë që të flasim, kur flasim më vonë kur dalin shifrat për të kuptuar nëse ka një përputhje midis trendit votave dhe trendit politik pastaj të tyre. E dim gjithë, kur ka më shumë, kur ka pjesëmarrje më të madhe në votime, opozita është më e favorizuar patjetër pasi njerëzit janë më të motivuar për të sjell ndryshimin që ata kërkojnë. Ndërkohë, Esiona, ti je në bashkinë e Kamzës apo jo? Pjesëmarrja aty në çfarë shifrash është? Të Komisionin Qendrore të Zgjedhjeve është një shifër që sigurisht është më e vogël se 2021-shi, por është një shifër që shkon në mesataren e rangut kombëtar. Pra në këtë kuptim dëshiroj të them se nuk duket sikur votimi elektronik që aplikohet për herë të parë të ketë ndikuar tek ulja e pjesëmarrjes. Disesi, dyndja e lartë që pam gjatë paraditës së drekës aktualisht nuk mund të thuhet se ekziston. Ka ngelur më pak se së 2 orë nga mbyllja e votimit, nuk mungon interesi i votuesve për të ardhur në momentet të kullit për të shprehur vullnetin e tyre, por nuk ka më radhë gjata sikundërse nuk raportohet të ketë ndonjë problem të ri me pajisjet elektronike. Kjo që gjithçka po shkon, po themi sipas përshkrimeve të përgjithshme me ato problemet e raportuara gjatë gjithë ditës që nuk e kanë bllokuar disesi votimin dhe që pavarësisht se në mënyrë të vazhdueshme ju po edhe ne kemi specifikuar se kjo është një bashki që ka një gard fort edhe që nuk mund të thuhet qartë as sot apo në këtë moment se kush është fituesi, tensiona nuk ka pasur. Unë kam kontaktuar të dyja shtabet kryesore, të patën që kanë patur interes të shprehen shtabi i Partisë Socialiste Rakip Suli dhe i koalicionit Bashkë Fitojnë Arjan Hoxha, pasi zoti Bajraktari, Bin Bajraktari që është nga PD-ja zyrtare nuk është se ka patur dëshirë të ketë ndonjë komunikim sqarues mbi situatën. Të dyja palët kryesore nuk raportojnë incidente, nuk raportojnë probleme, ka pasur ndonjë po themi deputet apo deleguar nga qendra që ka qenë pranë qendrave të votimit, por në asnjë rast nuk ka qenë brenda tyre, ka qenë në pjesën e jashtme të ambienteve për të bërë ndonjë kontroll, ndonjë monitorim, por në asnjë rast nuk është përbërë, nuk ka shkaktuar probleme me mbarvajtjen e procesit zgjedhor. Gjithçka ka qenë përtej pritshmërive që ka një zonë kur gara është e fortë. Ok, falenderoj Esiona. Në dibër të agenda dhe njëherë, agenda atër pjesëmarrja në këto momente, deri në këto orë, rrethorës 17, pra si është? Atëherë në të dhënat e përditësuara, kemi të bëjmë një pjesëmarrje në bashkinë Dibër me 39.5% të votuesve. Kujtojmë se në këtë bashki të drejtën për të votuar e kanë pasur mbi 56.000 zgjedhës. Në matë, përqindja e votimit të llogaritet në 38.8%, ndërsa në Klos, që në fakt është edhe bashkia me pjesëmarrjen më të madhe të votimeve të paktën deri në këto momente që ne flasim, në 43.6%, ndërsa në Bulqis, pjesëmarrja deri në orën 16:00 të paktën të dhënave të përditësuara llogaritet në 40.8%. Paktën nga sa kemi komunikuar dhe kemi vizituar edhe qendrat votimit, ka pasur ndoshta një pjesëmarrje pakos më të ulët, kjo edhe për shkak të motit. Kjo ditë është shoqëruar për gjatë gjithë ditës me shi, rrebeshe, kështu që ndoshta mund të ketë shërbyer edhe si një pengesë për të ardhur për të votuar. Fluksi më i shtuar ka qenë përgjatë para ditës, siç mund ta shikoni edhe nga pamjet këtu në qendrën ku ndodhen, pra në shkollën Nazmi Rushiti ku janë dy qendra votimi. Aktualisht në këto momente nuk është se ka pasur shumë votues që janë drejtuar kutive të votimit për zgjedhur drejtuesin e bashkisë të Dibrës. Nuk e di nëse keni nevojë për një pasqyrim ose për detaje, mund edhe të komunikojmë për të na bërë edhe një bilanc ndoshta me edhe zgjedhjet e kaluara. Ndoshta pak minuta më vonë agenda, pasi ndërkohë po presim zotin Celibashi të bëjë një dalje, ndërkohë pritet një dalje edhe nga Belin Kliçi në Tiranë. Zoti Celibashi është gati, po ashtu lidhemi me selinë e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për të dëgjuar kurë komisionerin. Në të përditësuara në lidhje me ecurinë e procesit të votimit në të gjitha qendrat e votimit, më së pari në lidhje me denoncimet,
Në total, deri tani, në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, nëpërmjet qoftë platformës Komisionin Qendror të Zgjedhjeve në faqen e internetit apo dhe në aplikacion, ose në protokollin e Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, kanë ardhur 29 denoncime, paktën formalisht ose zyrtarisht pranuara të prezantuar në mënyrë formale. Janë 4 denoncime, në fakt, nga 2 subjekte zgjedhor, 3 nga Partia Socialiste dhe 1 nga Koalicioni Bashk Fitojmë. Partia Socialiste ka 2 denoncime për kandidatin për kryetar të bashkisë në Elbasan dhe 1 për kandidatin e... Më falni. I lutem regjia të Belind Kliçi. E veçantë që duhet ta kapi çdo i ri dhe e re në qytet. Për pensionistët, për qytetarët, sidomos për ata që janë në zona rurale që janë lënë të harruar prej vitesh e vitesh me radhë. Dilni merrni pjesë në këtë proces votimi sepse është një rëndësie jetike për kryeqytetin. Shifrat tregojnë që jemi në kufit e 40% të pjesëmarrjes. Do duhet që të kalojmë këtë shifër duke rritur pjesëmarrjen. I bëj thirrje të gjithë naçove dhe njëherë, edhe cagove të Tiranës, edhe gjithë atyre që ne jemi takuar, jemi parë në sy, kemi folur me njëri tjetrin dhe kemi thënë se kur do të afrojë 14 maji. E po 14 maji është sot. Kemi hyrë në finale. Finalja po luhet, tashmë mbetet vetëm për të fituar. Dilni, merrni pjesë në votime, le ta shndrojmë këtë ditë në një ditë feste të jashtëzakonshme për Tiranën, për kryeqytetin ton dhe për të ardhmen e gjithë të rinjve në Tiranë. Dilni votoni, ndryshimi është në duart tuaja. Votoni. Belind Kliçi, pra i cili konfirmon dy gjëra. Një që pjesëmarrja është 9-40% dhe dyta që festat filloi, njerëzit duhet marrin pjesë. Pra konfirmon ato që unë u thash pak më herët që që opozita të fitoj, duhet që shumë njerëz të dalin dhe të votojnë. Pjesëmarrja e ulën, ndërkohë që ka mbetur një orë gjysmë nga mbylla zyrtare e kutive të votimit, sigurisht është një alarm shtesë në selit e kandidatëve të opozitës. Po të rikthehemi Celibashit në prononcimin e tij për të parë dhe për të dëgjuar për ecurinë e drejtanishme të procesit zgjedhor, siç u thash pak më herët. Pritet një dalje policisë, policia është tërhequr ndaj reagimit që do kishte ndaj Celibashit. Shikojmë se çfarë do thotë kryekomisioneri. E fundit, po, lidhet me votimin familjar. Ka denoncime mbi votim familjar në disa qendra votime apo bashki të themi. Për sa i përket procesit të identifikimit dhe pjesëmarrjes janë 998.633 votues të cilët janë ose persona të cilët janë identifikuar në përmjet pajisjes elektronike të votimit që potencialisht janë edhe votues. Kjo vetëm për ato qendra votimit të cilat raportojnë në përmjet pajisjes elektronike të identifikimit. Nga këto janë 93.86% e votuese të cilët ju është marë shënja e gishtit, 93.86%. Pjesa tjetër janë identifikuar thjesht në përmjet ledzimit të kartës, por nuk ka qene mundur që të bëj marja e shënjës gishtit dhe të bëj identifikimi në përmjet... Në identifikimi është bërë, por dënja shënjës gishtit nuk ka qene mundur për arsye objektive. Janë 14.654 votues që kanë votuar për herë të parë deri tani, flasin gjithmonë për 4.497 qendra votimi.
ky informacion. Është informacion i cili bazohet në transmetimet që vinë nëpërmjet pajisjes elektronike të identifikimit. Janë 6273 raste të veçanta votuesish ose identifikimesh të veçanta, si kurse ne i kualifikojmë, i klasifikojmë, dhe bëhet fjalë për komisioner ose operator, po komisioner dhe operator të cilët apo dhe me vendim gjykate, votues me vendim gjykate. 6273 të tillë. Kemi verifikuar 927 tentativa për votim të dyfish. Pra kjo tregon që ky si sistem ka funksionuar. Janë 927 raste. Janë 56554 votues, të cilët kërkimi të dhënave të tyre është bërë manualisht, pra jo nëpërmjet kartës identitetit, 56554. Kërëm pakër shumë të dënat, lidur me procesin e votimit dhe të identifikimit elektronik të zgjedhësve. Sunte Celibashi? Në gjë përshpërja. Një pyetje. Ajgena Korbi, Televizion ABC News. Si e trisoni e curin e proteste dheri në momentet që flasim? E para dhe e dyta, sa reale duhet a konsiderojnë pjesmarjen që shfaqet në tabela kur ne shohim që raportohet vetëm gjysma e qëndrave të votimit nga totale? Janë, përshim, shpresoj që ta qartësojmë këtë dhe ta kuptojmë. Janë 4497 qëndra votimi, nuk janë gjysma, janë 4497 qëndra votimi të cilat në kohë reale përcjellin informacion në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Dhe për këto 4497 qendra votimi kemi edhe numrin e votuesve, janë 998633 votues. Janë të dhëna që vinë nëpërmjet pajisjes elektronike të identifikimit, nëpërmjet sistemit të transmetimit të cilin po e implementojnë për herë të parë. Dhe për qindja në pjesëmarje, për këtë numër qendrash votimi për të cilat ne kemi informacion, është 31.42%. Kjo është pjesëmarja. Përse për këtë ecuris procesit, nëse vlerëson numrin e denoncimeve, ky numër të bën të mendosh që procesi ka shkuar mirë, normalisht, por duke ndjekur dhe raportimet e medjave, por edhe komunikime të temi individuale që kemi me kandidatë me përfaqësues të partive politike, këto të dhënat të lënë të kuptosh që ka probleme, por gjithsesi në vlerësimin tim procesi në tërësi mund të konsiderohet normal dhe anormalitetet e evidentuara nuk mendoj që bën gjithë procesin problematik. Gjithsesi do duhet të presim përfundimin e procesit edhe të vlerësojmë gjithë çfarë ka ndodhur. Cila deklarata? Ne e kemi thënë qartë se si është situata, nuk e di çfarë nevoje ka për të thënë më shumë se çfarë kemi thënë. Nëse dikush do ta tërheqë këtë zën në një debat, diskutim jo produktiv,
ne nuk kemi përse ta bëjmë. Edhe njerë, në emër të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, dua të them që nëse ajo çfarë klasifikohet si parregullsi, apo ajo problematik të themi, se problematika ekziston në lidhje me funksionimin e pajisjeve të identifikimit elektronik, ka cënuar një interes themelor apo ndoshta dhe ashtë themelor të në një votuese apo të disa votuese, pa tjetër që ne mund të themi që njojmë gjithë përgjithsinë dhe nëse kjo ka qenë një çështje e cila ka ndikuar tek ata, edhe ndjesën e kemi kërkuar. Tashi nuk e di se çfarë dikush tjetër kërkon më shumë se kaq, dhe çfarë do duhet të ishte bërë ndryshe nga çfarë jemi duke bërë për ta adresuar gjithë këtë çështje, gjithë këtë problematikë. Zoti Celibashi, Megi Mahili nga Radio Televizioni Shqiptar. A ka patur raportimet të tjera lidhur me mos funksionimin apo problematikat të pajisjeve PEI gjatë kësaj periudhe kohore, apo mbetemi në ato shifra që kemi diskutuar që prej orëve të mëngjesit? Dhe dyta, lidhur me një konstatim që ju thatë për identifikimin e disa qytetarëve me kartë për pa shenjë gishti, do të doja që të ishte pak më e qartë si çështja, a ka vend për dyshime për manipulim që mund të kenë qenë votues të tjerë dhe prandaj ka patur një mungesë të shenjës së gishtit, apo kjo zëja është në DNI dhe ka dhënë okay për këto raste? Po, përgjigjem lidhur me pyetjen e dytë që bët, pasi falë transmetimit të dhënave, kemi pasur mundësinë të marrim edhe të dhënat për çdo qendër votimi se sa është rasti i zgjedhësve të identifikuar, por të cilët nuk kanë nënshkruar biometrikisht. Dhe ajo çfarë kemi bërë është kemi kontaktuar me operatorët dhe i kemi kërkuar, i kemi rikujtuar, i kemi në radhë të parë kërkuar nëse është si është çfarë ka ndodhur. Dhe në shumicën e rasteve, jo në shumicën e rasteve, por të gjithë ata operatorë që kemi kontaktuar, kanë informuar që bëhej fjalë për kategori të moshave të treta, dhe na kanë siguruar që është respektuar procedura, protokolli i shtuar për këto zgjedhje, të cilin ne kemi kërkuar. Pra, në shkrimi i zgjedhjeve, në kuponin, në dokumentin që printohet nga pajisja, si dhe në shkrimin në regjistrin e zgjedhjeve. Gjithashtu edhe në shkrimin vetë operatorit me sekretarin në librin e protokollit. Ky është informacioni që kemi për ato qendra votimi që neve par nga numri, si thua, i konsideruam si qendra votimi në alert. Po. Ne do të marrim informacion më të plot në lidhje me qendrat e votimit ku ka ndodhur. Praktikisht ato janë në bazën tonë të dhënave dhe pas procesit të zgjedhor, pasi bëhet një kryqëzim të gjitha të dhënave të përfituara nga procesi identifikimit elektronik, do të shikojmë nëse është rasti për t'i adresuar penalisht këto raste. Të është të diçka lidhur me këtë. Në fakt, kryqëzimin të dhënave është një dhënë tjetër që neve na jep rastet e votimit të dyfisht. Ndërsa, e dhëna që ta komisioneri 920 raste, është tashmë e dhënë e faktuar dhe neve e dim se kush është personi që situash është paraqitur në të njëjtën qendër votime dy apo më shumë herë. Kështu që lidhur me këto raste, situash koha për të proceduar ne si KQZ për të hetuar nga organet përkatëse është më e shkurtër, sepse këtë të dhënë kemi me të mbritur pajisjet në mjediset e KQZ-s. Pra, ajo që është shumë e rëndësishme edhe të evidentohet është fakti që IC sistem ka funksionuar më së miri dhe
e ka parandaluar të paktën në 937 raste tentativën e votimit të dyfishte. Në fakt, kjo ka qenë dhe qëllimi kryesor i implementimit të këtij sistemi. Nga i moment në të cilën ne adresuam të thirrje dhe raportuam për këtë shqetësim dhe më pas ne nuk kemi pretendime nga subjekte zgjedhore apo dhe të tjerë të tretë në lidhje me këtë problematikë. Kemi patur komunikim me drejtorinë e përgjithshme të policisë shtetit, e cila ka demonstruar gjithë gatishmërinë për t'i adresuar të gjitha këto problematika, duke kërkuar qoftë nëpërmjet Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për ato raste që ne kishim dieni, por edhe direkt nga subjektet zgjedhore, qendrat e votimit apo objektet e votimit ku janë evidentuar këto raste për të ndërhyrë. Por e vërteta është, fakti është që pas atij momenti ne raportime të tilla nuk kemi. Ne do të vlerësojmë, por është e qartë që kandidatët dhe subjektet zgjedhore në përgjithësi e kanë të ndaluar që të bëjnë fushat dhe të adresojnë thirrje për mbështetje gjatë ditës së votimit. Nëse thirrjet e tyre janë thjesht dhe vetëm si ftesa të votuesve për të marrë pjesë në votime, atëherë kjo nuk ka asnjë problem. Por nëse thirrjet janë që më votoni mua, mos votoni kundërshtarin e të tjera si kësa, të tilla si kjo, natyrë thirrjesh, ato janë të ndaluara nga ligji dhe do t'ju bëja thirrje kandidatëve që ta respektojnë këtë kërkesë të ligjit në interes të ndershmërisë procesit. Natyrisht që të tjerë ndoshta kanë obligime më të mëdha kur flasin për ndershmërinë dhe korrektesën e procesit, por edhe kjo duhet të respektohet. Kanë të mundur të votojnë, sepse janë larg apo sepse janë fëmijë, por duan dhe meritojnë një Shqipëri akoma më të mirë. Vota vlen shumë, vota vendos shumë. Vota përcakton më shumë se çdo gjë tjetër të ardhmen tonë përbashkët. Prandaj, në këto 90 minuta të mbetura, dilni dhe votoni. Votoni, votoni, votoni. Shumë faleminderit. Kalojmë sërish te Celibashi pas të reagimit të Bora Bunxhaqit nga Partia Socialiste, e cila i bashkohet qoftë formalisht thirrjeve për marr pjesë votime. Kalojmë pak te Celibashi, pasi ai duhet të përgjigjë një pyetje shumë të rëndësishme. Tre orët që humbën në gati 1000 qendra votimi, do të shtyhet orari i votimit apo jo? Ta ndjekim Celibashin. Tjetër pasi të kenë përfunduar votimin ata të cilët kanë qenë në pritje në radhë për të votuar në orën 19:00. Kjo është një përgjegjësi e përbashkët, e komisionerit dhe e nën komisionerit. Nuk është përgjegjësi as vetëm e komisionerit dhe as vetëm e nën komisionerit. Është një përgjegjësi e përbashkët, është një përgjegjësi e institucionit të KQZ-s në kuptimin e institucionit dhe mos ta përsërisim për disa të herë, ne jemi duke punuar për këtë dhe ndoshta edhe në ditën e vim do të kuptojmë përse kjo problematikë, që gjithsesi me bindje të plotë, them edhe pse dikush jam i sigurt do ta përkufizojë ndryshe, do ta komentojë ndryshe, impakti
në procesin zgjedhor është zero. Përsa ko ligjvënësi ka parashikuar që procesi zgjedhor mund të ndërpritet edhe më shumë se një orë, apo dhe dy orë, apo tre orë, edhe katër orë dhe pesë orë, kjo nuk e bën procesin zgjedhor në tërsi problematik. E bën më shumë problematik procesin zgjedhor, problemet e tjera apo aspektet e tjera problematike, se sa kjo çështje. Faleminderit. Faleminderit. Ishte kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Celibashit dhe Zëvendës, temi komisionerja, Zëvendës komisionerja e këtij komisioni Pelinku, e cila foli për votimin e dyfisht. Ta ka pasur raste të votimit dyfisht. Ka pasur një mënyrë se si votimi dyfisht të ndalohet. Identifikimi digital, identifikimi biometrik, identifikimi elektronik. Ai identifikim që nuk u bë sot, në, e tham vetë ata, të dy komisionerët në qindra qendra votimi. Pse? Askush nuk e di pse. KQZ-ja thotë në 532 qendra votimi, nuk e dim çfarë ka ndodhur. KQZ se zonë Spelingu duhet i kujtoj vetëm një gjë. Procesi digitalizimit, i cili u tenderuar për herë të parë në vitin 2021, se kush e ka fituar zonja Pelingu e di më mirë se unë, ka kushtuar 23 milion euro nga taksa paguesit shqiptar. Vetëm updatimi softwareit për vitin 2022 ka kushtuar midis sifrës 3 dhe 4 milion dollar. Tani zonja Pelingu duhet përgjigjet se çfarë ka ndodhur me procesin e digitalizimit, ku kanë shkuar 23 milion dollar apo euro, pavarësisht kush i mori ato. Dhe pse ky proces digitalizimi pikërisht në ditën ku duhet funksiononte, dështoi. Nëse zonja Celibashi duhet i përgjigjet një pyetje tjetër. Votuesit shqiptar humbën 3 orë sot, në gati 1000 qendra votime. Nga ora 7 deri në orën 10. Dhe zonja Celibashi duhet të sqarojë në radhë parë nëse kjo vones ka ndodhur për shkak të KQZ-s apo për arsye të tjera. Dhe çfarë do bëjmë me orarin e votimit? Do ta zgjas pas orës 19? Dhe zonja Celibashi e di shumë mirë çfarë do të thotë zgjasës orarin e votimit pas orës 19, ka ndodhur në të shkuarën, ka ndodhur se ka bllokuar njëra palë, ka bllokuar pala tjetër, po nuk ka ndodhur asnjëherë për shkak të dështimit të punës KQZ-s. Dhe kjo është një pyetje që zonja Celibashi duhet të përgjigjet, pasi unë mendoj që është eksperti më i mirë në këtë fushë, ka dhënë prova se ka qenë ka menaxhuar situata shumë të vështira të krijuara në tensione shumë të mëdha dhe jashtë themi vullnetit të tij. Ajo që ka ndodhur sot, ka ndodhur brenda KQZ-s. Kjo është përgjigje që duhet të japë zoti Celibashi, i cili ka një statur tjetër, që ka një statur edhe politike për shkak përvojës së madhe që ka. Për shkak përballimit të krizave të mëdha në të shkuar, duke filluar nga viti 2001 dhe pastaj deri në vitin 2005. Nëse zonja Pelingu, i kujtoj edhe një herë, 23 milion euro tenderi i digitalizimit, që mos kishte votim dyfisht. Ndaj zonja Pelingu, kur flet për votim dyfisht, në radhë parë duhet shikohet në pasqyr, ndoshta aty do gjej fajtorin kryesor ose përgjegjësin kryesor të kësaj që po ndodh sot. Në kohë lidhemi me Sibor Arbitrin, e cila me të drejtë mund të jetë mërzitur pak se ka shumë kohë që pret atje. Sibora, ndërkohë shikoj që gjendja mbrapa në qendrën e votimit Himar ku ti je është totalisht e qetë, fëmijët kanë nisur të luajnë, dyert janë formalisht hapur, na thuaj pak për pjesëmarrjen atje. Unë në fakt me këtë desha ta nisë dhe këtë lidhje të drejtë për drejtë, që nëse deri para pak orësh këtu kishte radhë të gjata votuesish të cilët prisnin për të votuar, tashmë duket sikur ky institucion arsimor, kjo shkollë është kthyer në funksionin e saj normal, ashtu siç mund ndodhi në një fundjavë të shtunë apo të diel ku fëmijët e kalojnë oborrin dhe fillojnë dhe luajnë futboll. Jana ndihmon dhe operatori Klodian Bathoria për të parë paksa nga kjo situatë përpara që do të thotë në lidhje me pjesëmarrjen se mund të numërohen me gishtat e dorës. Nuk ka pra shumë votues, mund të ketë diku tek tu, po nëse referohemi shifrave, të vetëm para pak minutave, rezulton që 7500, po themi një shifër të rrumbla kosur, janë votuesit deri në këtë moment e saj takon Himarës dhe të gjitha njësive të saj administrative dhe e përkthyer kjo në përqindje për rreth 32%. Përkujtojmë këtu që Himara ka 22800 votues në total. Flasim për 36 qendra votimi, të cilat do të qëndrojnë hapur deri në orën 19:00, çka pritet ndoshta një ndryshim pare i vogël në këtë numër pjesëmarrjeje.
Falenderoj Sibora për raportimin tënd nga Imara. Besoj që pas pak do filloj dhe procesi i numrimit. Unë besoj që në çdo rast në proces numrimit do të ketë ndoshta më shumë temi nevojë që media të jenë aty dhe të vëzhgojnë situatën. Vendose veti bashkë me grupin tjetër, por prania jote në Imara sot ka qenë besoj shumë interesante për të sjell informacione dhe temi deklarata të rëndësishme për këtë ditë, të rëndësishme për Himarën, por e vetëm për Himarën, por edhe për gjithë Shqipërinë. Ndërkohë, më thonë që zotë Roland Beko, kandidati i Partisë Demokratike, është duke folur, nëse nuk kemi shumë bom, mund të afusim Rolandin në reagimin e ti. E kemi zotin Beko? Shumë se kur, vota juaj ka rëndësi madhore për Shqipërinë. Nda juftoj të dilni masivisht në këto orë të mbetura dhe të votoni. Partia Demokratike, si e vetmja forcë e djathtë properëndimore, jufton sot të jepni kontributin tuaj dhe ky kontribut shprehet përmes votës. Vetëm duke votuar, ju të dashur vëllezër dhe motra, mund të jepni fund politikës së vjetër që më shumë se 32 vite e mban peng vendin. Ndaj ftoj këdo, jo vetëm mbështetësit e Partisë Demokratike, por çdo shqiptar të ndershëm, çdo shqiptar me shpirt të lirë, çdo shqiptar që është jashtë shantazhit, jashtë korrupsionit, jashtë joshjes, që sot i japin kontribut etik për demokracinë dhe të ardhmen e vendit tonë. Politika e vjetër, por përpiqet ta mbaj peng më shumë se kur dhe t'i ofroj shqiptarve klimën e tensionit dhe të parregullsive sipas traditës mbrapsht 32 vjeçare. Por ne e dim, ju e dini, se këto zgjedhje janë për gjithë shqiptarët, të cilët sot me pjesëmarrjen e tyre kanë mundësinë të japin një leksion të shkuarës që e mban peng Shqipërinë. Sot nuk është koha për të bërë se hirë, për të dorëzuar për ballë të keqes që kanë mbjellë politika e vjetër, por të ushtroni demokracinë që ju jep e drejta e votës. Ndaj, në emër të Partisë Demokratike, në emër të së ardhmes tonë, ju bëj apel ju të dashur bashkëqytetarë të Tiranës dhe të gjithë Shqipërisë. Mos prisni që politika e vjetër të dorëzohet, por dilni dhe votoni. Votoni kundër saj. Ishte Roland Beko, i cili pas kliçit dhe pas thirrjes së Partisë Socialiste i bëri thirrje qytetarëve pra të dalin dhe të votojnë në Tiranë, ndërkohë që po fillojnë pas pak 60 minutat e fundit të orarit zyrtar të votimit. Shikojmë çfarë do ndodhi. Nëse kjo gjëja do keni vendimarrje për shtyrjen e orarëve e orarit të votimit, gjithsesi pjesëmarrja ulët dhe prania e pakët e njerëzve nuk sugjerojnë që mund duhet ndodhë një gjë tjetër. Megjithatë, shikojmë. Kjo është diçka që nisin KQZ dhe KQZ-ja duhet ta përfundojë. Ta shikojmë se ku po shkon kjo lloj situate. Ndërkohë, lidhe me Shkodrën, me Vjol Xhafajn, sepse dhe atje Viola apo ka patur një thirrje nga Barspaia për t'u bashkuar për temi për dalë njerëzit dhe për t'u bashkuar të tjerë për të votuar apo jo. Po, edhe nga zoti Bardh Spahia, vetëm pak më parë, pra nga kandidati koalicioni bashkëfitojmë, është bërë një thirrje publike për qytetarët e Shkodrës që ti drejtohen kutive të votimit. Të njëjtën thirrje Spahia ka bërë edhe në orët e para të ditës, në momentin që ai vetë ka shkuar të votojë, ka kërkuar një pjesëmarrje masive në votime sot nga qytetarët e bashkisë së Shkodrës, por edhe të gjithë qarkut. Ndërkohë, vetëm pak më herët, në një komunikim që ka pasur për mediat, zoti Spahia në fakt ka ngritur dhe një shqetësim dhe ka folur për prezencë të persona dhe me rekorde kriminale jashtë qendrave të votimit. E kemi një pjesë të deklaratës së zotit Spahia. Kemi pas njoftime dhe sinjalizime për shumë problematika, sidomos gjatë hapjes së procesit zgjedhor, ashtu edhe gjatë paradites, prezencë të edhe të personave shpesh me rekorde kriminale afër qendrave të votimit, prezencën e strukturave të krimit të organizuar, të cilët jo vetëm janë implikuar në intimidim dhe në tjetërsimin e vullnetit të qytetarëve,
kam shpreh edhe gjatë momentit të votimit tim thirrjen për organet shtetërore, sidomos ato lizbatuese që të garantojnë ushtrimin në mënyrë të lirë të vullnetit të qytetarëve nëpërmjet votës. E kanë detyrim ligjor, i ftoj ta ushtrojnë dhe të funksionin e tyre dhe t'i garantojnë qytetarëve votim të lirë dhe të qetë. Ka një rritje, krahasuar me atë të një viti më parë, që ka na bën optimist për një rritje të ndërgjegjes qytetare. Ne synojmë pikërisht këtë, të sjellim apo të shtym sa më shumë qytetar shkodran drejt ushtrimit të një drejte kushtetuese, siç është ajo e votës. Nuk ka asgjë më të rëndësishme për ne se sa pjesëmarrja masive e bashkëqytetarëve tanë tek kutijat e votimit dhe shprehjen e tyre me anë të votës për 4 vitet e ardhshme për shkollën tonë. Zoti Spahia, ju po thoni që ka raste të intimidimit të votuesve, i ka marrë masat për... Atëre, Vjoll, ky është reagimi i Bashkëpaisë, i cili ka thyer temi atë qetësin, apo jo, me cilën ishte përfshirë Shkodra gjatë këtyre 10-11 orëve të procesit votimi. Me siguri do kemi zhvillime nga Shkodra, sidomos pas mbylljes së orarit të numërimit për të votimit, kur të fillojë procesi i numërimit, i cili apo jo zhvillohet si gjithmonë pallatin e sportit, nëse unë zgaboj. Po, ne do t'jemi aty sa po të mbyllet procesi i numërimit dhe i votimit. Më falë, dhe të filloj procesi i numërimit për të ndjekur hapas hapi dhe për të përcjellë atë që ka ndodhur. Ndërko, për të cilë edhe shifrat më të fundit të cilat janë agjornuar përsa i përket pjesëmarjes. Pjesëmarja më e lartë vijon të jetë në Fushares me 29.37%. Shkodra ka një pjesëmarrje prej 29.53%, Malësia e Madhe 33.13% dhe Vau i Dejës 32.22%. Kjo për pjesëmarrjen, shifrat në të fundit të axhornuara, ndërkohë për sa i përket problematikave për të cilat Spahia po fliste pak më herët, janë ato që i kemi raportuar edhe ne gjatë ditës dhe që kanë qenë në fakt një problem i cili është hasur në të gjithë Shqipërinë, pra mos funksionimi i pajisjeve të cilat bëjnë identifikimin elektronik të votuesve. Pjesa tjetër pastaj duket sikur në Shkodër kemi ardhur në paqe, pasi procesi ka vijuar normalisht dhe deri në këto momente nuk është raportuar për incidente në këdo nga pikat e votimit në bashkinë e Shkodrës, por edhe në të gjithë qarkun. Po, shi dhe qetësi në Shkodër, shi qetësi në Himar, shi dhe qetësi ku donë Shqipëri, të pak në deri në orën 19. Por, ndërko, në Durrës ka shi, por akoma jo qetësi. Merlin Nisën do t'jem pas pak, që ndroni me ne. Kemi hyrë në orën e fundit të orarit zyrtar të votimit. Pak minuta më herët, Celibashi i është përgjigjur pyetjes nëse parregullësitë e vënë re në gati 700-800-900 qendra votimi lidhur me identifikimin elektronik, çka pezulloi votimin për gati 3 orë, më pak se 3 orë, po për gati 3 orë, do të shtynin apo jo procesin e votimit në këto qendra. Celibashi ka thënë që përjashto personat që në orën 19 janë brenda qendrave të votimit dhe që normalisht do presin derisa procesi të mbarojë edhe pas orës 19. Pas orës 19 qendrat e votimit do të mbyllen kudo në gjithë Shqipërinë dhe kjo shpjegon edhe themi thirrjen që kanë bërë partitë politike në këto orë të fundit që ata ti bashkohen procesit të votimit. Kjo për shkak se, si që e thash, përqindja duket më e ullët se sa në zgjedhjet e fundit ato të 25 prillit të vitit 2021. Dhe sigurisht një përqindje ullët është relative, si që e diskutuam dhe pak më herët edhe me kolegët tanë, temi 34% që i 2.5 milionit është ndryshë nga 34% që i 4.2 milion. 4.2 milion është lista zyrtare, po ne dim që në Shqipëri jetojnë 2.5-2.6 milion banor. Pra, gjithsesi edhe në raport me këtë, pjesëmarrja duket shumë e ullët me gati 10, 12, 13, 14 pik në zonët caktuara, në vëndet caktuara. Për shumë në Tiranë, duket se përqindja më e lartë është në zonë e Vorës. A të regon kjo se në zonë e Vorës rezultati për opozitën mund tjetë më i mirë se temi në zonë e Kamzës, ku pjesëmarrja deri para pak minuta ishte diçka më shumë se vetëm 30%.
ta shikojmë, pjesëmarrja në Tiranë është 34%, dhe ju siç u thash, në Tiranë, qarkun e Tiranës janë disa bashki interesante, është Vora, është Kamza, padyshim është dhe bashkia e Tiranës. Rrogoqja e pamë që në Rrogozhin apo në Kavaj, pjesëmarrja është shumë e ulët. Trendi zakonisht në rastet e tilla tregon, sa më lart pjesëmarrja, aq më të mëdha janë shanset e ndryshimit. Sa më ulët pjesëmarrja, tregon që temi publiku nuk a patur një interes për të ndryshuar dhe statu quo-ja është temi ka një mundësi më të madhe që të vazhdojë. Ndërkohë, siç u thash, para lajmërova që shitja që si ka pasur kudo në Shqipëri, ka pasur dhe në Durrës, po qetësia atje ka qenë më relative në orët e fundit. Me Arlind Isën jam nga një qendër votimi. Arlind, përshëndetje. Përshëndetje, Sokol. Ne ndodhemi në shkollën nëntëvjeçare në Romanat, dhe ku, siç e përshkrove pak më herët, Durrësi në tërësi sa i takon procesit ka paraqitur momente dhe orë të qeta sot, për të vështirësive teknike që mund t'jenë hasur, ashtu si në qendrat e tjera që janë konfirmuar dhe nga KQZ për shkak të problemeve teknike, por me sa duket, Durrësi kësaj radhe do të karakterizohet nga ato situatat e vogla të tensionuara që kanë çuar palët në deklarata dhe kundër deklarata. Ne këtu kemi ardhur për shkak të disa sinjalizimeve që kanë, le themi, tensionuar deri diku administratën dhe komisionin që është angazhuar në procesin zgjedhor i cili do të përfundojë edhe rreth diçka më pak se një orë më pas, për të kuptuar se çfarë vërtet ka ndodhur. Zoti Flamur Gjuzi sot është artikuluar publikisht nga zoti Uert Bylykbashi si një person që është parë në kundërshtim me rregullat e përcaktuara nga KQZ dhe Kodi Zgjedhor në përqendrat e votimit. Por, me sa kemi kuptuar, zoti Gjuzi ka qenë siç ka pretenduar gjatë gjithë kohës këtu në qendrën e votimit brenda shkollës nëntëvjeçare në Romanat, ku siç ka pretenduar, me sa kemi biseduar dhe pak më herët, që shkeljet në fakt nuk janë kryer nga ai, por nga pala përballë. Ne ndodhemi brenda qendrës së votimit, një nga tre qendrat e votimit këtu brenda shkollës nëntëvjeçare në Romanat. Zotin Gjuzi e kemi këtu pranë, do të tentojmë të bëjmë disa pyetje për të kuptuar në fakt çfarë dite ka kaluar realisht ai, sepse sa i takon Durrësit, mund të themi që jeni kthyer edhe në personazhin e ditës, sepse publikisht në mëngjes nga zoti Bylykbashi jeni shigjetuar si dikush që po thyen rregullat. Atëherë ju falenderoj. Unë jam Flamur Gjuzi, jam vëzhgus i Partisë Socialiste në qendrën e votimit 1385, fshati Bozanxhije të bashkisë Durrësit. Sa po kemi arë qysh në gjithësysh rreth orës 7:30, kur ne po bënim gati të pregatisim qendrën e votimit, pra do më thënë së bashku me komisioneret, zonja Jola Hysa, nuk e di se kë profesion, për me sa di profesion në pjesën e rithemelimit, tek Partia Demokratike, më bën një foto dhe e jep gjitha medeve duke thënë që jenë në kundërshtim me ligjin, por unë duke thënë që zonjë, nuk e di se çfarë po thonin, sepse unë kam kartën e vëzhgusit, jam vëzhgusi kësaj qendre votimi dhe jam konform ligjit dhe siç përcakton Kodi Zgjedhor. Më pas iku do ta shikojmë të punë, iku u largua dhe është kthyer mbas dite përsëri me, nuk e di, ndoshta mund të kenë qenë reporterët e televizionit Syrinet dhe ishim së bashku me gjithë pjesëtarët e tjerë të komisionit në qetësi absolute, s'kishte asnjë votues në qendrën e votimit. Dhe merr media i drejton prap ndërtimin tim, shikoni si po intimidon qytetar, kur fakt kisha ajo po na intimidon mua dhe gjithë pjesën që ne ishim brenda, në mënyrë totalisht të padrejt, pasi ne as po bënim as të shkelje, votues nuk ishte, mund t'i pyesi fare mirë komisionit, un kam qenë gjithë ditën me ato me antarin e komisionit, bashkëtojmë me të PD-s, me të PS-s dhe me gjithë antarët e vëzhguesit të tjerë. Nuk kam lëvizur qoftë një moment të vetëm nga qendra e votimit. Kam qëndruar në qendrën e votimit në vendin që më takon sipas kodit zgjedhor, duke vëzhguar thjesht procesin e votimit dhe duke mos ndërhyrë tek kërkush asë mënyrën se si vepron, se si voton apo çfarë do të votojë. Ky është prononcimi im. Nuk e di sinqerisht ajo ndoshta do të ketë probleme mendore që kryen veprime të tilla, sepse të intimidosh qendrën e votimit, vëzhgusit apo pjesëtarët e asaj, besoj që është një diçka normale në këtë situatë kur ju
me sa po shikoni vet, keni gati rreth një orë e ca këtu në, në shkollën e Romanatit, ku janë 300 votime dhe nuk po ndjonin ndoshta as zhurmën e 1000 dhe jo më të ketë intimidime apo kërcënime siç po ndon zonën e fjalë. Po pak më herët më thatë që edhe ajo në fakt shkaktoi një situatë jo të mirë këtu, intimidoi edhe të pranishmit që ishin duke votuar. Po, edhe jashtë bilës edhe tek hyra e shkollës bëri të njëjtin veprim. Nuk di, nuk e di, nuk akoma nuk e kuptoj arsyen e veprimit të saj. E qartë. Jemi më pak se një orë larg përfundimit zyrtar, të afatit zyrtar për mbylljen e procesit votimit. Çfarë pritet këtu? Pra, sa i takon fluksit? Unë nuk e besoj se me sa kam komunikuar edhe me kolegët e tjerë, nuk besoj jemi në ndoshta 10 votuesit e fundit që ndoshta vinë apo ndoshta nuk vinë, ne normalisht do presim orarin zyrtar, e cila është ora 19:00 dhe pastaj do të mbyllim procedurën e votimit siç ndodh në gjithë Shqipërinë. Kuptojmë që edhe nuk do të ketë edhe një kërkesë për shtyrje të orarit Sokol, ndërsa për të plotësuar dhe pjesën e shifrave, Bashkia e Durrësit, duke qenë se kemi qenë gjatë gjithë kohës në krahasime të shifrave të pjesëmarrjes sipas përditësimit fundit, është si shumë raste të tjera në një pjesëmarrje më të ulët krahasuar me zgjedhjet e vitit 2021, konkretisht jemi në një pjesëmarrje sipas përditësimit fundit 31.01% deri në orën 17 sipas Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, ndërsa në zgjedhjet e mëparshme kemi patur një pjesëmarrje 38.4%, rreth 7.4% pjesëmarrje më të lartë, gjithnjë flasim për Bashkinë e Durrësit. Dhe të paktën rezulton pjesëmarrja që nga realisht shumë e ulët në një bashki kaq të rëndësishme si ajo e Durrësit, të duket sikur janë dorëzuar dhe kandidatët. Nuk ka pas thirrje as nga kandidatët aty për të marrë pjesë në votime, apo jo? As Cara, as Sako nuk kemi parë thirrje publike për të marrë pjesë në votime, apo jam unë gabim? Kjo është drejtë Sokol, në fakt në qoftë se do të bëjmë një krahasim me çfarë kolegët e shpërndarë në të gjithë vendin kanë bërë sa i takon reagimeve që kandidatët kanë përcjellë në hapësirat e tyre, qoftë në rrjetet sociale, qoftë nëpërmjet mediave dhe kanaleve të tjera të komunikimit, Durrësi ka qenë në këtë aspekt shumë i qetë. Kandidatët kanë shfrytzuar hapësirën publike nëpërmjet gazetarëve në mëngjes kur kanë votuar, në mesditë zoti Iglicara, dhe më pas vetëm nëpërmjet zyrave të tyre të shtypit apo shtabeve kanë përcjell shqetësimet e tyre sa i takon situatave ose këtyre kleçkave, nëse mund t'i quajmë kështu, që kanë sjell momente tensioni në qendra të ndryshme votimi në periferi, siç ndodhemi këtu në Romanat apo edhe në brenda qytetit të Durrësit, ku thjesht mund t'i përshkruajmë si disa grimca që kanë prishur qetësinë e procesit të ditës së sotme. Megjithatë, mbetet për të parë nëse do të ketë evidentime për shkelje administrative. Këtë ende nuk mund ta themi, sepse sot kemi patur edhe deklaratë të policisë së Durrësit. Kujtojmë dhe përshikuesit që situata e krijuar në spital, në zonën e spitalës, në një qendër, në një shkollë ku ishin 12 qendra votimi, u ndërpre procesi i votimit për shkak se u kërkua nga antarët e qendrës së votimit ndërhyrje e policisë, e cila u bë e pranishme aty për të distancuar personat që nuk duhet ishin pranishëm dhe që më pas të lirohej dhe të vijojë me procesin e votimit. Arlind Isa, falenderoj shumë për këtë raportim nga Durrësi, ku pjesëmarrja është modeste, deri tani 31%. Faleminderit Arlind. Ndërkohë, disa dëna të fundit që vijnë nga Tirana, ku temi ka më shumë interes, nga qarku i Tiranës. Sipas gazetarës sonë Erneta Shevroje, pjesëmarrja deri në orën 17 është e tillë: Bashkia e Tiranës 37.4%, Bashkia e Kavajës 34%, Bashkia e Vorës 41.2%, Bashkia e Rrogozhinës 33.4% dhe Bashkia e Kamzës 32.3%. Pra, Bashkia e Vorë dhe Bashkia e Tiranë kanë pjesëmarrjen më të lartë. Por thjesht nuk ka përfunduar akoma, nuk dim akoma referencat e orës 18, nuk e dim si do të jetë pjesëmarrja në orën 19, do të lidhemi pas pak me këtë zonë me gazetarin tonë atje. Po thjesht për një referencë. Në zgjedhjet e 25 prillit të vitit 2021, pjesëmarrja ka qenë 48%. Nësa sot, sa është pjesëmarrja në Ranë Kombëtar deri në këtë orë që ne flasim, lidhemi me Agena Korbin nga KQZ-ja. Agena, përshëndetje edhe një herë. Përshëndetje. Atëre, shikoj që ke disa dëna interesante aty mbrapa teje, po do të pyes për to. Por, për momentin, shikoj shifrën,
28.23% të pjesëmarrjes. Kjo është, dhe ndërkohë, me sa shikojën është surprizë më të madhe e kështë fshehur prapa shpatullave tua, pra pjesëmarrja e parashikuar është as 33%? Në fakt, kjo tabel pas krave të Mi Sokol jep informacionin në kohë reale të gjithë personave që kanë votuar në rang republike deri në momentin që neve flasim, pasi të dhënat këtu vinë nga pajisjet e identifikimit biometrik. Shifra 28.23% është pjesëmarrja në votime deri në momentin që flasim. Janë më shumë se 1 milion persona që kanë shprehur vullnetin e tyre me vot deri tani. Ndërkohë që shifra 32.88% është një projeksion i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për atë shifër që ne do të merrnim nëse të gjithë pajisjet biometrike do të funksiononin normalisht. Një tjetër edhe në po kaq interesante është edhe 93.95%. Dhe kjo do të thotë që 93.95% e personave që kanë votuar deri në këtë momente kanë lënë shenjat e gishtave në pajisjen biometrike. Biometri. Po, ndërsa pjesa tjetër sigurisht që është identifikuar, por disa përmes listave të zgjedhësve që disponon komisioni dhe në mënyrë manuale, pasi siç kemi raportuar dhe më herët, pajisjet biometrike nuk janë funksion në të gjitha qendrat e votimit. Interesant. Kemi edhe atë shifrën e fundit, apo që janë votuesit për herë të parë. Po, interesant është dhe fakti që 15.663 persona votojnë për kanë votuar për herë të parë, por është një shifër e ulët nëse do ta krahasojmë me totalin e përgjithshëm që është rreth 120.000 persona. Pra i bie diçka më shumë se 10% e atyre që kanë mbushur 18 vjeç që votojnë për herë të parë. Ndërkohë doja të shkoja tek këto dyja janë më shifrat më interesante, më të rëndësishme, unë do të thoja edhe dramatike nëse qëndrojnë në këto shifra. Ok, deri tani kemi 28.72% pjesëmarrje. Ndërkohë, pjesëmarrja e parashikuar, pra e parashikuar, nuk shkon më shumë, deri tani shkon 33%. Ndërkohë që jemi, siç e thatë, siç e thatë, jemi në kohë reale, pra janë shifra që janë në kohë reale. Patjetër. Dhe i bie që deri tani kanë votuar diçka më shumë se 1 milion vet. Zakonisht në Shqipëri në zgjedhje votojnë midis 1.500.000 dhe 1 milion deri në 1.700.000 maksimumi. Pra kjo është, kjo ka qenë temi temi vota maksimale, nëse unë zgaboj në vitin 2009 dhe 2013 janë shifrat më të larta të pjesëmarrjes në votime edhe për shkak se u ndryshua sistemi etj etj. Tani mos i futem shumë historisë. Ndërkohë, nëse qëndrojmë në këto shifra dhe nëse temi pjesëmarrja nuk e kalon 1.100.000 vetët, flasim minimalisht 400, maksimalisht deri në 600.000 veta që marrin pjesë, që nuk marrin pjesë në zgjedhje, krahasuar me zgjedhjet e vitit 2021 apo 2017. Dhe kjo është padyshim një ky padyshim do të jetë lajmja e gjena i këtyre zgjedhjeve më shumë se sa rezultati kush fiton dhe kush shumë. Pa dyshim, kjo do lidhet më shumë me atë se kush do t'i humbi zgjedhjet, se sa me atë se kush do t'i fitoni. Duket se drejt këtyre shifrave do të shkojmë, për ai shkollë sa ka mbetur dhe pak për të mbyllur oreri zyrtar i votimit, ndërkohë që krye komisioneri pak më parë konfirmoi që nuk ka asnjë shkak ligjor për të shtyrë votimin, me ndoshta siç mund të ketë ndodhur edhe më herët, pavarësisht se në disa qendra votimi nisi me vones për shkak të pajisjeve biometrike. Sipas Celibashit, nëse persona të caktuar do të jenë pas dyerve të qendrave të votimit dhe presin për të votuar, sigurisht që komisioni nuk do t'i lë ata pa shprehur vullnetin e tyre, do t'i marrë emrin shënim dhe më pas do t'i lejoj që të shprehin vullnetin. Faleminderit Agena, besoj do të lidhemi sërish së bashku rreth orës 19 për të marrë shifrën zyrtare të pjesëmarrjes, pjesëmarrja e cila, siç e patë nga pamet, pra është në nivele historike të ulta. Sipas projektimit të KQZ-s, kjo pjesëmarrje pritet të jetë midis 33-35% ndoshta. Kjo do të thotë që
nëse në orën 19 do të ruhen, do të ruhet ky lloj trendi, i bie që krahasuar me zgjedhjet e kaluara, 400 deri në 500 mijë veta më pak kanë marrë pjesë në zgjedhje, do të kenë marrë pjesë në zgjedhjet e 14 maj. Ndërkohë, sipas njoftimeve, në Elbasan vazhdojnë përfaqësuesit politik të opozitës të shkojnë në përqendra votimi. Janë parë disa drejtues që kanë shkuar në disa qendra votimi, sipas gazetares ton Edisa Gjerani, Aurel Bylykbashi ka ardhur në hyrje të një shkolle ku është qendra votimi. Por kam një lajm për të gjithë ata që sot po e sfidojnë dhe testojnë kodin zgjedhor. Nuk do i shpëtojnë syve të zonjës Kim, e cila sapo ka mbritur në Elbasan prej Vlorës dhe po e ndjek. Dhe ajo ndryshe nga ata e ka statusin e vëzhguesit, na e tregoi Bexhën publikisht pak më parë për të treguar se si është e vetmja mënyrë se si të hysh dhe ndjekësh një proces zgjedhor, si votues, si antar i komisioneve ose si vëzhgues. Gjithsesi ka një vend tjetër që ka pasur zgjedhje sot, që është Turqia. Turqia ka mbyllur procesin e saj zgjedhor dhe ka filluar procesi i numërimit. Bëhen zgjedhjet parlamentare, por më të rëndësishme janë ato presidenciale, pasi Recep Tayyip Erdogan kërkon një mandat të ri, pas një krize të fortë ekonomike, por edhe pas dy tërmeteve të rënda në Adana, pra cilat e ABC News i kanë ndjekur nga afër me tërguarin ton special Arlin Disën. Dhe ndërkohë, numërimet tregojnë se Recep Tayyip Erdogan po shkon drejt rikonfirmimit. Megjithëse jemi ende në 9-15% të votave të numëruara, ju kujtoj që Turqia është në ndërvendet që ka temi sistemin më të mirë numërimit elektronik të votave, pavarësisht se votohet edhe jashtë Turqisë, votojnë pra edhe turqit që jetojnë jashtë. Për momentin, Recep Tayyip Erdogan është në shifrat e 55% të votave, ndërkohë që sfidanti i tij është në shifrat 39%. Dhe këto janë pamjet live që ju shikoni nga kanalet turke, ku për momentin duket sikur Recep Tayyip Erdogan pothuajse projektohet si fituesi i tyre, por le të ndjekim kronikën e përgatitur nga gazetarët.